Teatri i operas dhe baletit vjen në këtë sezon artistik me klasikët në opera, një koleksion nga kompozitorët më të njohur botror. Në interpretimin e sopranos Eriona Gjuzeli dhe në violinçel do tjetë Kujtim Vorpse. Ndërkohë, drejtori i Teatrit të Operas dhe Baletit, Ilir Kerni, premton se Teatri i Operas dhe Baletit do të ngjajë skenave madhështore të teatrove në botë. Do të ndërhyet në përgjithësi në të gjithë godinën brenda, do të ketë një skenë të standardeve europiane, do të ketë një sallë për publikun të standardeve më të mira. Deklarata u bë gjatë analizës së kalendarit artistik 2014 në Teatrin e Operas dhe Baletit.